Kjo diel për besimtarët ortodoks është vazhdimësi e festës së lartësimit të Kryqit të Nderuar, kremtimi cili u krye më 14 shtator. Sot, theksohet marrëdhënia personale që besimtarët fillon me simbolin e Kryqit. Kisha bashkë me besimtarët përqendrohen në sakrificën dhe dashurinë që karakterizojnë simbolin e Kryqit, duke i bërë pjesë të jetës së tyre. Pesha e Kryqit, mundimi, sakrifica dhe durimi mbajtjes së tij duhet të bëhen për jetime personale dhe jetësore të besimtarit. Besimtari ndjek Krishtin duke ngritur kryqin, pra, mban barrën dhe sfidën që jeta i ofron, pa u ankuar, pa përbuzur apo urryer të tjerët, por duke u lutur, duke duruar dhe mbi të gjitha duke ofruar dashuri dhe falje për të tjerët. Këtë bëri Jezu Krishti dhe këtë përpjekje njeriu e bën për të shpëtuar shpirtin e tij. Besimtari shpreh dhe pohon në forcë se Jezu Krishti është shpëtimtari i botës. Kështu, ai fiton një dëshmitar për mbretërinë e Perëndisë, birin e Perëndisë, Perëndin vet. Ky është mesazhi i kësaj të diele pas lartësimit të Kryqit të Nderuar.